Andi. Mete o. Admir, Admir, Admir. Haydi, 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 haydi Şahsi, haydi. Admir, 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 okey. Ama çeyrem, dur da. Mersud'un çelane, merafet, çelik. Bağ oluyor ama. Hey, hey. Yap, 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 yap. Hadi, yap, yap. Hasıl yok, Admir, yap et okey. Hadi, o yapma, hey. Yap, yap, bu kudur. Cioè, è per Andy, Andy. Bravo. Bravo, bravo. Scondi, scondi. Scondi. Una cancputa. Treni. E, ku se dha golin e tret? I Idris. Gema, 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 ciao.
Shat nëse le artanin se nxehtë shumë pas. Bas.
Adam! Ja pivo! Ja pivo! Ja to ti! Sefir! Se kanë koni mirë, po se pas natë. Lëviz, ai sa i mirë, s'do. Bravo. Bravo. Orgi, më para ve shko. Oh, oh, au ti. Ha, çorgi. Hekë. Po hekë më ai. Shut. Tre hekë. Ora ferme. Jam shon dera ferme vot. Bravo. Au, dad, au, para, para. Skadar, skadar, ti shpamë la. Ska drejta me kap me dorme? Ma s'kej drejt me kap me? Te, unë një utramleqat nuk ka drejt.
Mirë po të tajnë shumë vogël edhe në atje a i lejuj me kopse, a është herë, falo më mija, obnes, e thunë tila më sa gjithë të më për tjene. Dhe të shumë shto se të zirë në shumë. A, kamë ka të regu një video, zdi e ke po. A, së të të. Natan, Natan,